Ngjarjet me mot ekstrem po ndodhin më shpesh në të gjithë Amerikën. Kuptimi më i mirë i modeleve të parashikimit të klimës ekstreme është thelbësor për shkencëtarët. Studiuesit në Universitetin e Marylandit shpresojnë të japin kontributin e tyre në këtë drejtim. Në bashkëpunim me Agjencinë Amerikane të Oqeaneve dhe Atmosferës, NOAA, dhe Agjencinë NASA, studiuesit po krijojnë një program për parashikimin e motit duke përdorur teknologjinë e realitetit virtual 3D. Ky do të ishte një përmirësim në krahasim me programet ekzistuese ku të dhënat shfaqen aktualisht në formatin dydimensional. Të dhënat atmosferike janë të natyrës tridimensionale, rrjet nuk janë dydimensionale, errat nuk fryen nga lindja në perëndim, ato fryen gjithashtu lart e poshtë. Pra, përmes realitetit virtual, ne i paraqesim të dhënat në kontekstin e tyre tridimensional dhe shpresojmë që kjo do të çojë në interpretimin më të mirë të dhënave nga njerëzit që i përdorin ato. Projekti i financuar nga Agjencia Amerikane e Oqeaneve dhe Atmosferës është një nga programet e pakta të hartave të motit që eksplorojnë teknologjinë e realitetit virtual dhe ai vjen në kohën e duhur. If you can use our sensing, nëse mund të përdorni teknologjinë tonë të sensorëve së bashku me njohuritë tona shkencore për t'u ofruar informacione praktike njerëzve, ju mund t'i ndalni zjarret e pyjeve para se ato të bëhen masive dhe me pasoja të mëdha. Ndërsa programi është ende në fazat e hershme, ekspertët janë të entuziazmuar për potencialin e tij afatgjatë. I think a system like this will make Unë mendoj se një sistem si ky do ta bëjë parashikimin e motit shumë më të lehtë për meteorologët dhe do të çojë në një vendimarrje më të shpejtë dhe më të mirë në rast të një katastrofe natyrore ose një ngjarje ekstreme të motit dhe ndoshta do të ndihmojë në shpëtimin e jetëve, tha studiuesi Eric Lee.